dëshirove një lumi a nuk promiste që të ma shuan të hovin e gjakut ti më rinor. Ju avita pas shumës, ju në gjantë të fjyra dhe tyne. Heshtja në odhë. Festivali Metrofest 2 risjell 5 drama nga arkivi i dramaturgjisë shqipe. Aktori i njohur Bruno Shllaku e sheh me pozitivitet rikthimin tek rrënjët. Përshëndet stafin e Teatrit Metropol dhe në veçantë drejtoreshën Zonjën Jonida, që hollën më në fund poshtë mitin që ne kemi një robinet të madh të mbyllur për sa i përket dramaturgjisë shqiptare. Pra nuk kemi, jemi të mangët. Me 5 dramat të cilët do të paraqiten në Metrofest si vjet, janë të gjitha dramat të kapura në momentet e fundit të jetës tyre, sepse pluhuri i kohës sa më shumë që bie mbi to, aq më shumë betonizohet dhe do të jetë në një të ardhme do të jetë shumë e vështirë që kazma e regjizorit arkeolog thyj atë pjesë të ngurtë. Duan përgëzuar edhe jam jashtëzakonisht i kënaqur që dolën më në fund nga arshivat, nga skafalet e erta, të cilës do skaj që mund quhet padrejtisht, mund quhet kemi mangësina, dolën edhe bërtitën më të madhe që ne jemi këtu, kemi rranjët këtu, si që janë këto rranjët këtu, kemi gjakun, djersën edhe dramaturgjin tonë. Ah, Marilin, që ke në pahek në dikur, pu, pu. Përderisa flasim për një autor shkodran, ti e ke bindur që rrajt e Shkodrës nuk ka tufan që i zhgul. E kisha fjalën në përtërsi rrënjët tona shqiptare. Rrënjët, unë pikërisht unë nisem nga rrënjët e qytetit tim edhe qytetit tënd, e qytetit regjisorës që janë rrënjë të cilët nuk ka tufan që i zhgul. Kur them Shkodra, unë personifikoj edhe gjithë Shqipërinë, sepse Shkodra e Shqipërisë është. Hej! Ujnë të që, manaj, ambohet mua djene për i ty në ishti dom me gjithë njërina me idina antipopulluar. Po, pasha! Bruno Shllaku i tha me një herë po, regjizores Rozi Kostane, e cila vë në skenë, rajt që lëvizin të Ernest Koliqit. Por ajo është një të nko, edhe bashortja e Shllakut në skenë. Qera una volta, mo i zdoj, qera una volta, pa jam befasu qysh momentin e parë kur pata bisedën telefonike me Rozin që e kishte zgjell, edhe kam qenë i bindur në aftësitë e zonjës Kostani. Kjo pjesë ka mesazhe të forta aktuale, madje që në vitet 70 Koliqi paralajmëron rënjën e komunizmit dhe pasojat e mëpasme të migrimit të pronës, të cilat edhe sot nuk kanë marrë ende zgjidhje. Kja paska pa dashi ta njetën me nani, ardë e mitraloza, pushke, një nga pushka tu njeshit ma të mirë t'i goma tje, nërmajnë, në gomën katolike, paska ma, nja! Unë mendoj që është një autor që shef me parabol, shef matan vargmalit. Ai e ka pas një loj sinoptiket, ka çuditshme sa që është befasuse. Kur e kam lexu nga vitet 78, nuk më ka bërë përshtypje, sepse nuk mendoshe kur që muri, ose më mirë më thanë, Kulshedra do t'i hapte dikur rrugët që ne t'ishim t'lirë. Nuk më ka bërë përshtypje, po kur ne dolem dhe u balafaqum me fakte të cilët janë shumë anti-progres, janë regresive, kur ne kapëm pronën e tjetrit, ne vum aty toke zanun edhe i thamë Zotit ik, se ndryshe e tjera që i din gjithë këto plak të cilët akoma kullojnë atë limfën, nuk janë të mëllur akoma, Koliqi kishte parashiku këtë, edhe se kur do të bjerë muri i Berlinit, e bashkë me te i gjithë fronti i lindjes. Elen thot diku nga 1970, pik, rëticens. Arshigjit nuk lëth prejk ne në arpa të natin dhe vëndim me gjallë, ti ka shën të farë. Ma ullë me zonin me të farë, garmasi të farë. Tajt Lëvizin është një dram autobiografik Ernest Koliqit, shkruar në Romë, e kunqarjet ndodhin në Shkodrën e viteve 70. Rranjet që kanë Lëviz, që kanë ik, aja ka fjarën dhe për vete, sepse në gjdo kohë, Shqiptarët edhe Shqipëria ka pas një debit njerëzisht në ikje,
në një mërgat të çuditshme dhe gjithmonë gjaku i nxehtë, gjaku i nxehtë nuk janë ato njerëz të cilët bërtasin. Gjaku i nxehtë janë për një kohë ato njerëz që shkruajnë, mendimtarët, filozofët. Ajo janë të parët që goditen edhe që psojnë traumën e ikjes, edhe abandonojnë atë dhon. Kështu është edhe Koliçi. Tashti, ai e bën thirrje që rranjët duhen të jenë. Rranjët duhet të lvizin, rranjët duhen të lagën, duhen të rriten, duhet të ketë filiza. Dhe kjo është ajo trumpeta madhe që sot të banë përshtypje. Metrofest nisë mbrëmjën e Smërkurës në teatrin e Metropolit dhe do të vazhdoj dhe me 14 tetor.